Provimi i gjuhës u huaj për maturantët këtë vit duket se ka qenë më i vështirë se një vit më parë, ose viti i pandemis ka ndikuar të djetë e gjimnazistëve. Këtë e tregojnë edhe notat e ndëzënëzve të publikuar a ditën e inte nga Ministria e Arsimit. Nga 34.000 maturant janë vlerësuar me notën 10 absolute, vetëm 36 për tyre. Krasuar me një vit më parë, kë numërë shumë i ullët, pasi për 2020-ën pikët maksimale i kanë marrë 182 maturant. Me gjitha notës 10 i shtojnë edhe ata që kanë marë nga 9.5 në 9.9. Si pas tabelës o Ministrisë, notën 9.5 deri në 9.9, e kanë marrë në 6.465 në zënës. Me gjithë e konsideruan provimin të let, një numëri lartë i maturantëve nuk kanë arritur të marrin pikët minimale për të marrë provimin. Këtë vit, me notën 4.00 janë blersuar 2.199 maturant, nga 1.232 që ishin një vit më parë. Për ata që nuk kanë mundur të marri notën kalue se do të kenë mundësi të testoj një urit e tyre për sëri në sezonin e vjeshtës, kur edhe do t'i nështrohen provimit, për të marrë më pas vendimin nëse do të duan të ndjekin studimet e larta. Rëth 29.000 maturant kanë zidhur të provohen në gjuhën e huaj anglisht, për kundrejt 2777 që kanë ndjekur frëngjishten, 792 italishten, 80 gjermanishten, 28 spanishten dhe 26 turqishten. Aktualisht maturantët e kanë baruar ciklin e testimit të njohurive. Në ditët në vijim, pritet që të dalin edhe rezultatet e tjera. Më i vështiri konsiderohet a i matematikës, për të cilin Ministria Ersimit ka njoftuar se do të ketë një ullje të pragu të pikve, vendimi marë pas protestave të maturantëve. Në fazën përgatitore të këti procesi, përfajsuës të Ministrisë thanë se testit do të ishte i një niveli mesatar, duke marrë parasysh edhe vështirësit e shkaktuar nga zhvillimi i mësimit online.